jemi bashkë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Je shumë mirë. Sa i bukur djali. Hajde. Vërteto? Shkëlqen. Sigur nuk duket. Ndoshta janë filtra. Ai ke vendos filtra. Nuk e dim se çfarë ke bër. Shkëlqen ju zgjen. Por duket shumë bukur. Po ndoshta sepse është fillim jave. Patjetër, herën e fundit ishim zgjuar mbrapsht tani po zgjohemi bashkë dhe kemi tematik të bukur. Sot do flasim për fatin dhe për shenjat që do kenë fat nga mesi i nëntorit deri në fund të nëntorit. Pra doja dedikojmë atyre këtë. Bukur shumë. Okay. Duhet të shohim tani se kush ka kaq shumë fat e kush nuk ka, Valbona. Be, nga data 20 nëntor deri me datën 30 nëntor, jemi gati si e vesh për të dëgjuar rrezgën. Tani ne do i klasifikojmë pak nga tematika, se fatet janë të ndryshme, dikush e do fati në familje, dikush e do në para, dikush e do dashuri. Unë po ja nis nga më kryesorja që është paraja. Bravo. Bësha ka. Kryesorja është familja, por gjithsesi njerëzit do se janë më kurioz të dinë rreth paras. Patjetër. Fillimisht urime për shigjetarët, sepse për pak hym në sezonin e shigjetarit, pra pas datës 22 nëntor. Kështu që do jenë ditëlindjet e shigjetarëve dhe do fillojë një kapitull i ri 12 mujor për ta. Shigjetari është një nga shenjat që unë do klasifikoja me një fat të përgjithshëm në këtë periudhë. Okej. Sepse do jetë sezoni i tyre, periudhë vëmendje, dhurata, njohje të reja dhe do klasifikoja bashkë me Luanin dhe Dashin, për arsye se këto tre shenja do kenë një vrull shumë të bukur, një vrull romance, një vrull njohjesh, një vrull mundësish dhe po ashtu dhe bizneset e tyre nëse kanë do marrin një ecuri. Pra këtu ishte klasifikimi i parë lidhur me fatin e përgjithshëm. Okej. Përsa i përket shenjave që do kenë më shumë fat në dashuri, do jenë peshorja, peshqit edhe gaforja. Po ujori? Pra peshorja do ketë shumë komunikim, do ja arrijë gjërat nëpërmjet komunikimit dhe do sqarohet me partnerin, partneren për problematikat ndryshme, që që dashuria do marri një formë më pozitive në këtë periudhë. Po? Gaforja ka qenë një pritje të gjatë dhe është momenti për të rekuperuar marrëdhëniet që janë edhe të vjetra, por ka favor dhe në njohje të reja. Por çfarë plagësh mund i kenë mbetur nga historitë e shumta, do ken një moment rekuperimi, sqarimi dhe shërimi shpirtëror. Ndërkohë peshqit kanë qenë edhe më parë në muaj të kaluar me fat, por do vazhdojnë të jenë me fat, për arsye se favorizohen nga pozicionet planetare të ndryshme, lidhur me komunikimin dashuri, me pushimet, me udhëtimet, me romancën. Vetëm Saturni ja vështirëson pak procesin e punës edhe sfidat edhe mënyrën se si do arrinë në sukses financiar, por dashuria do jetë shumë e mirë. Nëse kjo është e rëndësishme, është lajmi i mirë për të kuptuar pak a shumë ato çka janë më pozitive, se kemi nevojë në këtë fillim javë për të dalë tek. Kemi shumë nevojë. Pika. Dhe unë po fokusohem vetëm tek më pozitive. E vëm re se edhe vetë pozitiv, si do thoshte kolega ime këtë momente. Patjetër. Jemi sheqer jemi. Unë dhe Yzgeni. Sigurisht, sigurisht, për ju të dy po flasim. Okej, Yzgen. Tani, klasifikimi i shenjave që do jenë më me fat në financa. Financa do jenë më të favorizuara për akrepin, për arsye se kalimi i mërkurit dhe djelit në shigjetar, pasi akrepi kaloj sezonin, do bekohet financiarisht, kështu që do i vinë të ardhura në format të ndryshme, mund t'i vinë në përmjet duratave, kursimeve, rritjes së pagës, por është një muaj që do jetë shumë mirë financiarisht. Po ashtu dhe temi, i cili do ketë edhe momente ku duhet investoj ose sfida financiare, por këto sfida do marrë një përgjigje pozitive dhe një zhblokim financiar. E qartë. Po. Përsa i përket shenjave që do jenë më të fokusuara në familje, po po ashtu edhe në një farë pushimi, do thoja unë, shenja do jenë ujori, po? Pra do ketë shumë aktivitet në punë, do ketë shumë e curi, por familja do kërkojnë një farë forme dhe vëmëndjen e duhur për
qoftë edhe për treguar gjëra që nuk ju kanë dhënë komfort, ju tani do keni më shumë komfort, mund të bleni një pajisje shtëpiake që do ju mbaroj shumë punë, siç mund të jetë ajo pajisja që bën punë të shtëpisë për shembull. Lavatrice për të larë rrobat. Ose po, lavatrice ose... nuk lan më anët me dorë. Ose dikush që të më hekuros rrobat, si mund ta ble? Dikë që të vëros rrobat. Jan sa. Zgjen më fal, të lutem. Miku im, më fal pak. Valbona sapo të pyeti. Dua dikë që më hekuros rrobat, si mund ta blej? Pra do të blej person. Person do të blej. Okay. Nëse i jep pruecuri punës, edhe rritesh financiarisht, paguaje mirë dhe rrobat e tua do shkëlqejnë kultorin. Po se ku ta gjesh? Rrobat e mia shkëlqejnë një herë se kemi desantilon këtu që kujdeset për për hekurosje. Jepi putet e sandilës nga studio sa ke dhënë asnjëherë. O zemra ime de sandila. Sa shenjë është mirë pjotë zgjeni de sandila? Gjeje ju zgjen. Kute? Po zgjeni nuk e thon në zemër. Do të kur ta takoj. Po. Po si ta korruptoj pak. Sa si ta njohësh çik. Okej. Po. Pra ujori, po ashtu në një gjendje pushimi dhe neutraliteti do kemi pritjapin. Mhm. Sepse është një muaj para se të vi sezoni i ditëlindjeve dhe është një periudhë ku duhet vetëm të qetësohet, të bëj pak pushim, është lodhur me punë të shumta, me aktivitete të shumta, do jetë favorizuar në anën e pasioneve dhe talenteve, por rekomandoja që këtë gjysmën e nëntorit ta kishim pak pushim. Po ashtu të fokusuar në familje do jetë dhe shumë virgjëresha. Në kërkim të krijimit të stabilitetit, sidomos stabilitetit financiar. Atë një periudhë të këndshme familjare, virgjëresha do e gëzoj. Mirë, kjo është lajmi mirë. Pjesë e mirë familjat, e shikote familja, shumë rëndësishme, Valbona, mos, unë e di ku ti e ke mendjen, i zgjend të lutem, do të kërkoj ekstra këtë gjë, nuk e di nëse yjet janë në favorin e ujorit, ose të kolegës tim Valbona, se ajo është në një fazë shumë të rëndësishme këto kohë, pra po bën selektimin e partnerëve për të nxjerrë në fund fare vetëm një partner të duhur. Pra ka është hapur konkurenca. Pra do ketë fat këto kohë, pra është... Do të fusi në punë, zgjen, të gjesh do një pretendente nga Durrësi, tuaj nuk ka edhe birat. Shiko, dursakët tu është pak po e sigur po vdesin për ty, por... Ajde! Kur ujori të hap portat, se ujori ka shumë barriera dhe shumë selektiv. E, po të lutem shumë. Një kafore si unë këtu do kujdeset për këtë pjesë. Bravo. Se jo, ne kemi një vibe shumë tropikal, jemi shumë kaliente si popull. Doli në temë. Doli, paska diçka. Që s'do na i tregoj tani. Pa det nuk do rish. Po është rëndësishme, sepse, shiko, ne bëjmë shpesh si diskutim në studio, po ti herë në ndjek live nga studio, herë në ndjek edhe në shtëpia, sepse kështu e kemi programuar që ti t'jesh në fakt jo gjithë javën, por disa ditë më të rëndësishme, dhe me Valbonën konsiderojmë të rëndësishëm marrëdhënie që kemi me kolegën në rrethe, sepse ata na ndihmojnë në këtë proces. Kështu që unë prandaj të pyeta për të kuptuar nëse yjet janë në favorin e saj apo jo, megjithatë, jemi mirë. Ju zgjeni, ishte optimist. Mjafton që ujori të shkeli këmbën këtu në Durrës, edhe shipe si do hapen sytë, se ne jemi pak shumë, ku do që shkonë, shofin gjithë sytë. Shofin të gjithë qënë, da, oke. Sa gojëm bëllë që jemë mëre, ju zgenë. Bjoj, po. E po më vdes për ju ujorët, prandaj. O, falim, deri, shumë zemër. Po mirë, nga të rëgohë... Falën brapa dhe diçka të fundit. Sigurisht. Falë për ndërprerjen, se Skype i ka këtë gjëra ndo njëherë. Po, është okej, keni kompa. Lakë dhe binjakët, për cilët do i vendosja tek klasifikimi i vetëm, që janë vetëm ata, tek klasifikimi i komfortit dhe mardhënjeve në qift, por në një form edhe pune, edhe dashurit. Pra, që mbetet pa usjaruar, do sjarohen, por në bitë gjitha ato do zjedhin konfortin në tyre personal, që që binjakët do e kënë dyst të periur. Ajde, bugur. Mirë, binjakët. Ka qenë shumë pozitiv i zgeni sot. I zgeni sot ishte një yll i vërtet. Nuk na fole fare për këto shenjat që mund kemë pak toksicitet në jetën e tyre, nuk kemi. Do një luan kështu.
atë toksicitetin e lam herën e fundit, prandaj unë po thuaj më e dëgjuat shumë për Luanin dhe Dashin, sepse e lidha direkt me shigjetarin me ecurinë e fatit dhe do të ndini ku do kemi fat. Është për faktin sepse kur ju shenjat e zjarrit keni fat, ju nuk shkëlqeni në një vend caktuar, ju shkëlqeni kudo. Ju shkëlqeni në familje, në shoqëri, ndihmoni njerëzit para kamerës, në një skem të caktuar, në muzik, në moderim, si që kam ju të dy, kështu që ju e keni këtë aftësi dhe prandaj unë po ju alej fatin e përgjithshëm. Faleminderit shumë. Por ylli mbrëmje sot është Valbona, jo ti. Ylli mëngjesit, do e thoj. Shpreja është ylli mbrëmje. Ne ndryshojmë një qikë se imi mësur me mëngjesin. Ne ndryshojmë. Tani të lutë më thuaj pak për virgjëreshën si e ka. Ajde, që doli prapa ty të ashtise. Ja, 2-3 karakteristika. Virgjëresha nga që ka uthuar shumë gjatë vitit ose ka ndryshuar shumë vënde për gjetur atë vëndin ideal të komfortit, do meret pak më shumë me familje në këtë periudhë, kështu që do i heci mirë ana familjare, çështjet pronësore, nëse po meret në çështjet tilla, stabiliteti në punë, që është shumë i rëndësishëm, nuk është kulmi financiar, por është nisma e drejt financave të mira në punën ku virgjëresha ndodhet. Përsëri, përpara se ta mbyllim, unë kam një pyetje, është e përgjithshme në fakt për të kuptuar pak më tepër për astrologjinë, nuk e di, jam shumë kurioz të kuptoj më shumë të dhën mas kësaj fushë, ose që kërkojnë më shumë informacion, që e besojnë më shumë, që e ndjejnë mungesën në rast se nuk e marrin informacionin në ditë të zakonshme. Janë kryesisht grupmoshat e reja apo më të rriturit, pra si e konstaton gjatë të përgjithshmërisë tënde? Besoj edhe të kontaktoj në Instagram. Po, pa tjetër, unë nuk e mbaj më të mirë statistikën që kam në Instagram të grupmoshave më të shumëta, po unë konsideroj 16 deri në 25 vite janë maksimalet për dhënë feedback edhe t'jenë interesuar në astrologji. Ndërko, 20 deri në 35 janë më të predispozuar për parashikime personale. Pra janë më të zjarë në këtë drejtim. Në që grupë mosha e re, nuk e prisej që t'ishte kjo grupë mosh? Pretendoja ndoshta? Grupë mosha e mesme është më e dhënë dalë televizionit. Po. Është grupë mosha që mua më ndjekë shumë në dalë televizive. Ndërsa në rrjetet sociale, pas është e kuptueshme që janë të rinë, se edhe për shkak të përdorimit të lartë të rrjeteve, Instagramit për shumë. Çdo gjë shkon në bazë të nivelit seriozitetit, sepse më të veshdit janë drejt kontentit, fotove, gjërave që duan të shojnë dhe të postojnë. Më të rriturit janë për parashikime personale, sepse kanë shumë çështje dhe shumë punë. Dhe pastaj pjesa tjetër që janë akoma më të rritur, kanë një lloj stabiliteti dhe shojnë televizor. Kështu që këtu është ndarja. E qartë, mirë, je gjithmonë i sakt me informacioni dhe për të shuar her pasher dhe kureshtjen ton me këto pyetje që të bëjmë, pasi duhem të kuptojmë më së tepër. Valbona, kolegja është më e përfshirë në astrologjinë, ndërsa unë kam qenë më pak, por këto kohë, kur ke ardhur ti, na ke përfshirë të dyve. Të falenderojmë. Ysgen, falenderit shumë për sot, të urojmë një javë të mbarë. Pashtu edhe për ju. Dhe do shihemi së shpejti. Pa tjeder, në studio. Mirë, përshëndetemi dhe me Yzgenin.